Mediat amerikane flasin për një sulm të mundshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve të saj në Siri, ndërkohë që qeveria amerikane pohon të kundërtën. Gazeta amerikane Washington Post në një artikull të saj shkruan se presidenti Obama po mendon për një sulm ushtarak kundër Sirisë që do të jetë kufizuar në fushë veprime dhe në kohë zgjatje, i projektuar për të shërbyer si formë dëshkimi për përdorimin e armëve kimike nga ana e Damaskut. Në artikull citohen burimet gazetës në administrat, sipas të cilës Obama synon që t'i mbajë Shtetet e Bashkuara të papërfshira thellë në luftën civile të këtij vendi. Sipas Washington Post, luftaniet amerikane të pajisura me raketa tashmë janë pozicionuar në mesdhe. Ndërkohë një tjetër prestigjioze amerikane, Deutsche Welle, shkruan duke u bazuar mbi disa burime pranë autoriteteve të sigurisë amerikane se Shtëpia e Bardhë po diskuton për 3 skenare të mundshëm. Skenari i parë është një zonë ndalim fluturimi. Amerikanët të ndalojnë qarkullimin ajror në një zonë të caktuar. Më pas helikopterët dhe avionët sulmuese ushtrisë siriane të mos ngrihen në ajër. Në këtë mënyrë Assad nuk do të jetë më në gjendje të sulmojë nga ajri rebelët. Skenari tjetër që sipas Deutsche Welles është diskutuar është sulmet me raketa. SBA mund të shkatërrojnë shumë aerodrome ushtarake dhe mund të dobësojnë kapacitetet ajrore të Sirisë. Këto raketa kanë rreze shkatërimi prej 20 metrash dhe 10 të tilla do të mjaftonin për shkatërimin në një objektivi. Amerika ka stacionuar në mesdhe disa shkatërues dhe nëndetëse, të cilat janë në gatishmëri. Avionët ushtarak më pas nuk mund të ngrihen më në ajër. Ndihma me armë për rebelët është skenari i tretë. Zyrtarisht, SBA deri tani nuk ka mbështetur me armë rebelët, por ka dhënë ndihmë mjekësore. Rebelët marrin armë dhe municione përmes Turqisë dhe Jordanisë me financime nga Arabia Saudite dhe Emiratet të tjera të vogla, por aq shumë sa amerikanët duan që Assad të ikë nga pushteti, edhe të tjerët nuk duan që sistemi modern i mbrojtjes nga raketat të mos bjerë në duart e radikalëve islamik. Ndërkohë, inspektorët e Kombeve të Bashkuara për armët kimike nisin ditën e dytë të hetimeve lidhur me sulmin e javës së kaluar në periferi të Damaskut ku humbën jetën qindra persona, akt për cilin qeveria dhe rebelët kanë fajsuar njëri tjetrin. Gjatë ditës së parë në inspektimit, një prej automjeteve të hetuesve të OKB-s u qullua me snajper, çka e detyroi autokolonën të kthehej pas. Sipas mjekëve sirian, bilanci i luftës javën e shkuar është qindra të vdekur dhe 3000 të plagosur. Më herët Obama ka deklaruar se përdorimi i armëve kimike do të ishte kalimi i vijës së kuqe dhe regjimi Assad do të përballej me pasoja serioze.